Këngëtarja e njohur Era Strefi ka paralajmëruar një projekt të ri muzikor. Kënga e saj e re e titulluar Hit po krijon gjithnjë më shumë pritshmëri tek fansat e saj, të cilët janë të hetur për të dëgjuar këtë projekt të ri. Së fundmi, Era ka publikuar disa fotografi magjepse nga proskenat e videoklipit të këngës, duke treguar kështu përkushtimin e saj për këtë projekt. Në imazhet e ndarë ajo duket vërtet fantastike, e veshur me një ansambël të zi që thekson stilin e saj unik. Çizmet e saj të gjata deri mbi gjuhë dhe flokët natyrale të lëshuara krijojnë një pamje tërheqëse të fuqishme. Era ka ndarë me fansat emocionet e saj për projektin e ri, duke shprehur se Hit është një nga këngët që reflekton energji dhe pasionin e saj për muzikën.